cili është opinioni juaj për kufizimin e ri orar të vendosur nga qeveria deri në 8:30 në këto prag festash. Dakord, Allah, jemi në lutim, jemi për nesër, na prishmund. 8:30 shumë drejt ka që qeveria. 8:30 ti rrumi, ti shmangmi kësaj epidemie. Faleminderit. Po mirë është që t'ja akoma me kufizim, më mirë do që se ne jemi të smur. Nuk është e thonë kjo orar. Jo, nuk na shqetëson. Absolutisht, pare, absolutisht. Jo. Po dakord kemi në në pleqjeve e pensionistëve hiç fare e bëjmë xhiron, po konsumojmë. Mendoj se është zgjidhje e mirë e dukur. Pasi në atë orar mblidhen dhe shumë njerëz edhe siç e dim, virusi akoma gjendet mes nesh, edhe raste dhe kanë treguar këtë. Po për një domethënë që do mundet shpejt të kapet. Shiko, si që jam, sigurisht që nuk më pëlqen kjo gjë, po çfarë të bëjmë? Nuk kemi çfarë të bëjmë. Faleminderit. Mu më duket di çik pa lidhje të vërtetë, po mos pëlqen për shumë, unë duhet me dalë me shoqërinë për shumë në orët e vona dhe tani janë në orarit e kufizume. Po, përse ku të këtë virusi? Virusi këtë thënë se virusi ka maruar, ka ko? Di se ne duke qenë në nxënës nuk na influencon shumë, që nuk... Nuk e ndikon, ja, ja, ja. Jënë të knaqër? Po, nuk, as të knaqër, as të mërzitër, nuk... Mirë, faleminderit. Unë jam në regull, jam pensionistë, kështu që pyetë të rininë dajtë. Ka mendimi tjetër marrë. Asi dhe mendimi. Je pra po kërë? Me siguri pro. Pro? Pro. Ti përmën të jo, parë. Asi të të njështë të dajtë? Ska problem, rrinë shkë. Shkë me jam. Po të zimi kejtë për mendimin tim, se për vitë të ri njerëzit festojnë edhe levizin, edhe ndosha mund të hanu i darë familjare me të shpis, po kise si nuk është dhe aqë kishë. Në të njëtë me ndimës. Në ndikon pak, edhe në periudha festave. Nuk e kemi mendjen tani për të gjera, në falë. Normal. Të që e apo? Shka problem farë. Ja. Po pëse jo? Po pëse jo? Po pa tjetër. Në të pëngon? Absolutisht. Po mendoj që mirë. Është e nevojshme që njerëzit të ruhen të karantinojnë. Duhet menduar, po duhet edhe të mësohen me këtë fakt. Faleminderit.